Qetësia nuk ju zgjati shumë. Me urgjencë, policëve ju kërkua gatishmëri për reagim. Kratyre u vendosen me njëherë edhe kolegët që ju erdhen si përforcim. E kur u sigurua perimetri, këta morën urdrin që me njëherë të fillojnë kontrollimin e një veture të dyshimt të parkuar pranë këtyre banesave në vendin që njihet si Tre Rrokaqejt në Mitrovicë të Veriut. Veç me fillim, puni ju doli me këtë qytetare serbe të revoltuar e cila deshi të kaloj çdo zyrtar policor e të shkoj të vendi i ngjarjes. Megjithatë, kur kjo u kthye pas, puna që zgjati disa minuta kulmoi me arrestimin e pronarit të veturës, ku u gjet një armë zjarri, e cila u konfiskua bashkë me targat e parregullta të veturës. E kur e përfunduan aksionin, policët u kthyen te pika e improvizuar statike. Disa zonë vend edhe në vetura zyrtare e private, pasi kabina e tyre ku qëndruan deri mëngjesin e sëntës u dogj nga persona të panjohur. Ne konsiderojmë që është piroteknik, së bashku me një lënd ndezës që ka mundësi të jetë nafta apo benzin, dhe është djeg. Megjithatë, të lënduar nuk pati. Policët vazhdimisht qëndrojnë këtë vend që e shihni ju tani, mirë po nuk kanë qenë në kohën kur është hudha jo. Por shpërthimi shqetësoi jo pak banorët e këtushëm. Kur jemi zgjupi i zgjumit, kemi pa një tem, zjar, edhe ka qenë shumë frikësuse për shkak se nuk kemi pas as policë. Për shkak të shpeshtimit të këtyre rasteve në këtë pjesë veriore, këta duan më shumë policë vërdal. Shqetësuese më e madhe për fëmijët, për shkak se fëmijët ende nuk e dinë situatën çish është, edhe zakonisht ju bëhet një farë traume. Hallin e banorve veriore kanë edhe zyrtarët policor që po thonë se po bëjnë krejt çka mundën për ta mbajtur në kontroll situatën në veriun e Kosovës. Ne jemi në numër të mjaftueshëm, planet tona të cilat i kemi të angazhime policore deri tani kanë funksionuar mirë.